Alhamdulillahi Rabbil Alemin Vë salatu vë selamu ala sejjedina muhammad Wa ala alihi wa ashabi hegjma'in Falëndërimi të konë Allahu të zëve gjelë atëve Falëndërojme për i tindih ja dhe falë e kërkojmë Salavatë të jaqojnë Muhammedi sallallahu alaihi vë sellem Familë se ti shukëve të ti Dhe këtë musliman që qërë kanë pasuar E pasojnë dhe ndjekin rrugën e Muhammedi sallallahu alaihi vë sellem është dërsi 38 i më radhë që flasme uh, Për botën e melekëve dhe Kësoj rrëdhe me rejnë Allah të zëvëgjel, do të flasmi disa qështje ose një tem që flitet rrëth asaj se Musaj a.s. i anëzori syrin melekut, melekut të vdekjes. Musa a.s. i anëzori syrin melekut të vdekjes me një të taramet e ti. <clears throat> dhe arsye pse ju ktim ose pse jemi këtu këtë temë, nuk është pse na jemi duke folur për melekun e vdekjes, sepse për melekun e vdekjes do të flasni pak më gjatë. Por vetëm se arsyeja pse kjo lidhet me melekun e vdekjes është temë që lidhet me temën e kaluar. Se në temën e kaluar na folëm se meleket e kanë mundësinë e formësimit, mu formzu. Edhe me marr formë të burrit njeriu, njerit burr. Dhe këto përmendëm ne në e kaluar e kjo të në banë mulit me këtë temë, se Musa a.s. kur i anëzori syrin me leku të vdekes, a i me leku i vdekes ishte në formë të një burri, i formësuar për këta arsyje e po më shkoku që po e përmenë në këtë temë. Kjo e para, edhe e dyta, është <clears throat> ajo që një numër i bedat gjinjive, dhe atyre që i dhojnë në përparësi logikës dhe mendjes e tyre para teksteve të që kanë ardhur si në hadithe dhe si në ajete dhe në hadithe, ata njerëz të cilët e, kanë kanë janë përpiq me bër të laoshe për këtë çështje, për këtë ngjarje. Për këtë ngjarje, edhe pse ngjarja është më së vërtet, prapse prap, prap ata janë përpiq me bë problem për këtë për këtë ngjarje. <coughs> Edhe pse hadithet tash janë të vërteta, ata fillojnë duke mos sikur nuk e pranojnë këtë çështje, pastaj çu shkon mundësi. Ata kanë pasur çu shkon mundësi Musa alayhis salam me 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 i ra leku të vdekjes dhe me anzi Se logjika e nuk e ka pranuar gjë të Dhe kësi njerëz që i dojnë për parësi logjikës, si kur mua të zilit, edhe ata që hecin gjurmeve të tyre, këta kanë egzistu më heret, por edhe egzistuin në kohën tonë. Por këtë ishi shkoqet, pse na po e përmendin këtë tim e, sonte. Ajo që argumentan ato se Musa a.s. i ra me leku të vdekjes është haditi që vjen për e buhorajres. Kone për e bi i transmitim të që ka transmitojme muslimi, kjo gjindë e gjithashtu përvesht të muslimi në Bukhari dhe në koleksionet të tjera. Por kur themi në Buhari dhe Muslim, mjafton për saksinë e hadithit. Ndërsa ka edhe ka i herë do të bëti sa shkëçitje të rivajeteve të tjera, por më shëru më shumë ato çka e ka sjell Imam Muslimi. Unë po e bëj vetë transmetimin për Imam Muslimin, por gjenden dy koleksionet, në dy sahiat. <coughs> Ai janë për për Buhari dhe hadithi që tha pejgamberi alayhis salam. Ja'a malakul mauti. I erdhi Melekul Mauti. I erdi Melekul Mauti të këmusa a.s. Kështu në transmitimin e muslimit. Por ka disa transmitimet ka rrugë tjetër të këti hadithi, që këtu rrugë në tjetër shikull albani në silsile të sahiha, ka thonë është e vërtet. Kjo rrugë atjetër që bëjbaj shtes tash në këto të muslimit, Që thët, i pra, në, në ke, e Melekul Mauti këna i eti nase a janën. Pra nësa i në mëslimit ke, i erdi me i vdekjes Musës a.s. <.S>.. Ndërsa në këtë transmitimin tjetër që bëra shtesë, tha që me leku i vdekis i dhike njerëzve, i for, në, në, kur i dhike njerëzve një me jamon shpirtin, i dhike i formësuar me një formë. Tamam? Dhe i erdi Musës a.s. Fëkale le, e gjithë rabbeke, Mi pot të vetë me në fjallën e parë që ja tha Musës a.s. kur u taku Musaj a.s me melekun e vdekjes të formësuar, i tha, fjol e por, i tha, përgjigju zotit. I tha, përgjigju, Allahu të zëve gjellë, kal, felata me Musa, ajne me le kelbëuti, fe Kur veç këtë fjol, i tha, nuk i para për ju, me leku më naj fjol, ka dhu që ka, që rësha, gëtë, unë jam fund njerit, a mo një me leku i vdekës, nuk i para për një kur gjo. Mi po direkt i tha, si e po Musa, a ato, edhe që e shifni tash në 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 zbërtimin e hadithit, e po në vendin që aty si ta kanë, e po në shpinën e vet. Edhe fjalën por me po një të huaj, që se njehti, me po më një herë, më një herë më thon për gjë që Zotit. A kjo është pak e rëndë do të ndodhë për pronarin e pronarin e shtëpisë. Si tha këtë fjalë, mos e them ka qenë njëri fuqishëm. që Qëshenor ka ardhur ajet kur të tregon për një prej e, e, prej egjiptianve me një trome. O të rrosi që ka, e ka, e ka mshu, me një trome e ka mbyt. Edhe këtë i mshen me lekut. Edhe pse e, nuk e diki që është meleku leku, i mshaj edhe janë zjeri syrin jashtë, janë zjeri syrin jashtë me lekut. E atëherë, kalë, fa raja lë me lekul me uti, ila Allahi ta'ala, fa kalë, i ne ka rësëltani ila abdin, e leke la juridil me uti. E atëherë me e po gjendën, që i mëshaj, e nëzirë i syrin jashtë, me reku këty të këllahu a zëgjeli. Tha, o zëti madhë, po të jë më dërgove të kënjë njeri, në, si kur dënë të me thonë që se prita, më dërgove të kënjë njeri, më jamor shpirtin, ose më dërgove për, me më, më folë për mordin e shpirtit e ti, që një njeri që spet, dhe i ka vdekjen. Unë vishë a përmenda përgjë gjëzotit, e ka posë qëllim, me reku përgjë gjëzotit për, në qështi me, E, ja, më jamo shpirtin. Tha ju mëro më më, më nxjerr i synin. Ather faqad faqa ayni apo shezot ma ka nxjerr synin kur më shai Musa alayhis salam. Ësht or në një transmetim që është muslim. Me i transmetim tjetër të vërtet që ka bosh kalman gjithashtu, është orthat i ka thon meleku, leku ja ka kthy Allah dhe i ka thon. Wala ula karamatuka karamatuhu alayka la shaqaqtu alayh. Ozat ayum shaymu po si kur mos ishte pozita e modhe, që ajë njeri, mungë, sa isëm, si kur mos të ke pozita e modhe që kote këti, vlera e ti që kote këti, do të kisha rëndu ato në do të ja kisha ngushtu që është të fërt, si kur do në të thotë që do të isha mirë, ose do të ja kisha këthy atina, por duke e di që është ko pozit modhe të këti, o në lasht me kashë. Ndërsa vazhdo në aditi, sajtë muslimi ta kalë, të rëtë dëllohë alihi ajnë al vë e vëkal, i rëgjë lë abdi fëkull, el hajate të rritë, tha atëherë Allahu ja këtë i Tha e tha tash këtë vë dhe njëherë të kërubi jam. Pra të këmu në salisam, e tash ti së sharaja, edhe thoi ati, a po pëdën me jetu, jetën jetu e dhe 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 fa ma tjevarat jeduke min shari min shari min shari min shari fa inneke te ishu bi hesana fa atër këthau të të kërubi jam të këmungësa aleyhi salam fa këthaj edhe thuj nëse je njëri që pe me jetu nëse je një njëri që pa me jetu dhe dorën tënde me në, lëkurën në, në, në lëkurën e kaut bikit edhe qaqë so kime mbulan dora jote mbi lëkurë. Qaç sa ki me sa mbulan dora jote në lëkurë, qaç vjet ki me jetu. Tha thoi qështu, edhe Gjibri, erdhe, jo Gjibri, erdhe Meliku, erdhe kë Musa a.s. Edhe i tha, qështu, a je njëri që e do njëten? Tha qështu ki kam a, porosi nga Allah që nëse ti pa dëmesh me jetu, bënja kështu qësh e thash, Musa a.s. E tashti Musa a.s i tha sa so, pas na më jetu tha ça sot mbulon pro dora jote po jam ka sa sa so, so ka mbulu ça sot kim e ka mbulu ça vjet ti me jetu tha e çka pas këtyre viteve tha pas ty me vdek ja kthej me lek po pas një apet me vdek atë qal Musa qal thumma tamut qal fa alan min qarib rabbi amitni min al-ard al-muqaddasa aram ramyata bi hajarin Ta ja, nësë është puna që edhe mas ka që viteve, ka me vdek, tha, atëherë une po du me vdek tashtë. Pro se kjo, e pejgamberet, kur këna full ma heret na, e, që e kanë si veqëri, e kanë posë, Allah ja ka dhonë pejgamberve, ata jenë pytë para se me vdek. A pa dhe me jetu, a pa dhe me vdek. Edhe në këtë rast, të ndash me jetu që edhe që ka që vjetë ke jetu, që për e kësot mbëllën, edhe ka po dërën kogja, mu në se ka qenë një fëtë që njëri gjatë ka mujtë me mbulu shumë kime, mirë po, prapë se prapë ka me vdekë. Atëherë, kur, ja, kur ja kujtu, të është e murë vesh Musa, që në fillim se dike që është me leku i vdekës, tash kur e murë që është me leku i vdekës, edhe mundësia së i erdi, atë adjo, tha, unë e po du, tha, vdek për vdekë, tha, po du me vdekë që të ashti. <coughs> Ta dhe që kam një kërkesë, e kam një kërkesë, prej Allah të zëvëgjelë, cila është e, tha, ako mundësi, tha, unë me vdekë, Uh, ofër këtësit me vdek dikon ofër këtësit ashtë ofër e ka, ka doshtë nuk sa rrison këtësin dhe ashtë ofër me konë për këtësit sa so që kur ta men një njeri për i tem për i tem e men një guri edhe jep zërë për me gjutë të këtësi guri që a jep zërë më rrinë në burin e këtësit që ka ashtë ofër këtësit po du me konë, a ka mundësia konë. Allahu ja plecej, ja plecej këtë dëshirë. E pasaj, kala Rasulullahi, Wallahi, lau anni indahu, la arajtukum qabrahu ila gjanib të tarik, indhe lë këti Tha, Wallahi, tha, ku si atë rëgan, pegamberi a.s. që që ka paspo Musen, a.s. duke u folun vërin e ti, Tek vendi këti bil ahmar. Tha, Wallahi, tha, si kur tishtë ato ofër, do të ju kisha të rëgujuve që që kjo është vendi vërri, i Musës alayhis salam. Edhe pse dietarët e kanë bën interesant, kanë thonë po pse pejgamberi tha el kethib el ahmar? Teknik tek një vend që quhet kethib el ahmar. Kethib el ahmar nuk është një, një, një metër katror, por është si lloj lugin e goti, vend i madh. E kanë qenë qëllimisht pa njoftur. Allah e din të ardhmen, e ka mojë bon që me ja, me ju, ose mës me i para pri, se me ja është vore, ka si sëtë, ishte duke u adhuru, vori mungë se sali e sikur që adhuruen vore të njerëzve, nështë ta kanë qenë salihin të mirë, edhe adhuruen, ndërsa këto ja ka po qëllimisht, pe i gamberi, tek vendi e, ose këthi be lahmer, që se ka prej bashkë kështu. Dheri këtu është në nësahjune, e në e muslimit me ato shtesa që ka i përmenda, pasaj me i transmitim tjetër që ato në tash e ka bon shikërë e mund të vërtet, tha e përuni me leku, të këvendit që ka kërkoj dhe të fë shemme hu shemme të në fë këpë dërruh e pasaj shemme është që këta një arum dhe shka një arum kështu mirë po alo do në hadithi që ju afru pasaj meleku i vdekjes ju afru meleku i vdekjes dhe ja mori shpirtin ja mori shpirtin Muses a.s. edhe fundi ja di e ati transmitimi tjetër në të fillim që shkja i transmitimi tjetër ju ka ordër më herët meleku i vdekjes në formën e njerëzve, në formën e njerëzit që ka ardhur mjaft shpirtin. Fundi hadithi çka po thot? Fa ja ba'da zalika ila an-nas khufyan. Ndërsa pas këtij momenti, kur ja ka marrë shpirtin Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, njerëzve ju ka ardhur më në mënyrë të fshehtë. Pa e ditë që i erdhi, pa e pa po që i erdhi, domethënë në formë jo më në formë form njerëzit që shikuan ka më herët. Kjo ishte ajo fan, kjo far ngjarja që ka ndonë mes Musajt a.s. dhe Melekul Mautit, Melekut dhe, dhe ose e, Azraelit që njivet në literatur. Ndërsa, kje ka bo, kënë bo polemik, problem, ata që i thash në filim, që i kënë do për parësi logikës, para teksteve, edhe kënë thonë, ja, kësë është të vërtet, ja, kënë gjorje në panuhët, që është komunësi dhe, dhe gjorje, dhe, dhe, dhe akuzat e tjera, por e lësuneti, e vjen teksti, e hadithi vërtet, e pranojnë, pa bërë të laushtë të mdoja. Ndërsa, e bëni Hibani, kur ka fulë për këtë hadith, kur e përmen, pasi që e përmen Hibani, pasi që e përmen Gjorjen, e Musajt a.s. dhe Melekul Mautit, thot se Allah Azzevajjel e dërgaj Melekul Mautin të këmusa i risaletën i bitilën vëkhtjarë në start kur e ka dërgu, e ka dërgu veç për me sprovu. Një herë Musa alayhis Edhe kur i ka thon përgjigjë Allahut. Veç fjala përgjigjë, thot Ibn Hibani, ka qenë për qëllim me sprovu Musa alayhis Dhe s'ka qenë për ai ne që hes se ja mor veç me ta mor shpirtin. Por i bën që ja mor në fillimisht me sprovu. Çështat këto, kësilloj urdhri ka qenë urdhër për sprovë, për gjithë Allahut. Ka qenë urdhër për me sprovu veç, jo që ka desh direkt Allahu për me marr Musa alayhis Kjo të ngjashëm thotë Ibn Hibani, është edhe rasti Ibrahimit alayhis salam. Allahu azza wa kur ka urdhëru Ibrahimin alayhis salam me mbyt djalin e vet, s'ka qenë urdhër që direkt ka pas qëllim Allah krejt veç më amor gjithçysh më amor shpirtin. Po ka pas përse me sprovu Ibrahimin a.s. Edhe kur e ka pregadit, Ibrahimin a.s. e ka pregadit për mja i kukën e ti, gjallit të vetë, vëgëll, që tërë Allahu i tha jo, në aruse e që u vënë vend. Po s'ka qenë urdhër i ati, i Allah të zëgjel, s'ka qenë urdhër që veç gjithësysh me mjë gjallin e vetë. Po ka qenë me sëpërhu Ibrahimin a.s. A pa mon me dho për parësi dashuris të vetë ndaj Allahut, me dho për parësi para dashuris ndaj Ismailit djallë të vetë. Kështu të të ka qenë rosi edhe të ke Musa a.s. <kuh> Pasaj të të ibn e Hibani, këtu në rast, Musa a.s. nështë nuk ishte s'jil, nuk ishte s'jil kështu me me leku në vdekis në start në fillim. Si ishte s'jil kështu, por të ti ka ordë me një form që se ka një uftë. Pse pa të një, si së si ishte s'jil, përshka kësën herën e dytë, a o s'jil që ashtu apetë? nuk u sjen në dytë kur i erdhi. Se kreç ka i ka bën ata që i dhon përparësi logjikës, si ka mundësi çysh një pejgamber i Zotit mos jell me melekun kaç keç. Edhe qysh me me keç prit. Melekun e vdekjes. Ndërsa atë në Hajbani fillimisht ka ardhur me një formë që s'e kanë njoft. Do kjo nuk është veç për Musa alayhis salam, do të në Por do kjo i ka ndodhur Ibrahimit alayhis salam. Jo dini rosin të, të kur i ka ardhur Ibrahimit alayhis disa djem, disa djem, e që kanë në formë të djemëve të burrave, por kanë qenë melek. A i kanë juft ibrahimi i Alcenam? Si kanë juft. Argument që si kanë juft, argument që si kanë juft, ju ka qitë me hongër. A i ka ditë Ibrahimi që me lek nuk hojnë, por i ka qitë me hongër, përshka se si kanë juft. Ose, rosti tjetër, Gjibrili a.s. Kër i edhi Muhammedet a.s. A i njufti, nuk i e njufti. E kërkënke, u habitën sahabit, me tesha të bardha, pa shenja, pa gjurëm ka ardhë, me flëk të zeza, pa zeza, zeza, kur i ka ardhë, adin kur i ka tregu pe i ga kur e ka marrë vesh, këtë është në kryjë muhabete, është kryjë pytje për gjithje, që e pytje për imonin, për islamin, për imonin, për ihsonin, për shenjë të kiametin, për kiametin, ato që ka i pytje, krejt masanina, e që kjo masanina, bili, është orë i mas tri diteve, pe ka thonë o a e kush ke pytësi, Dhe mas tri dite, po ka marrë vesh vëllin pejgamberi se kush është kjo që që ve pyet. Çashtu pra, edhe Musa alayhi e Musa alayhi salam nuk i ka or në formë çaj e një. Apo nuk e ka or ndajherë dhe pejgamberi tur Muhammed alayhi salam ndajherë ose shumë herë, jo ndajherë, shumë herë i ka or për shkakun në formën e dihjetil el kelbiut, çka na përmend. Po ndajherë nuk ka or në formën e tij. Edhe kur sa kanë fuën me e a, nuk a her, ka kompas më një herë që e kanë njëu pejgamberin e sam. E çort, edhe këtë Musa sa i nuk e ka në formën që nëse i ka herë tjetër në formë se Musa sa nuk e ka pa, po, nuk e ka pa po, po, me lekun në formën e vet. Suna ska argument që Musa sa e ka pa po me lekun në formën e vet. Ndërsa kjo ishte si rast që Musa nuk e njëfti për këta dhe usilë kështu. Thot Ibn Hibani, ë për vetë ksojna, Musa nuk i jepën formën që njeh, që kanë ju më herët, edhe e dyta thot i erdhi në shtëpi të vet. E Musa nifet që ka qenë xheloz i madh. Musa alayhis salam ka qenë njëri xheloz. Gjelëz. Ka xhelozu shumë. E atash normal kur i ka on shtëpi të vet, një njeri xheloz, një burr, Edhe me leket nga këna që me kur ka nërë, ka nërë në formë të bukur, të burave të bukur. A këna përmend kështu? Kur i ka nërë për shambut që ka përmend një këthiri, kur i ka nërë lutit në formë të bukur. Kur dihjet e dhe, lkelbiu, ka orë Gjibrili, zakonesht në fund me dihjet e lkelbiu, ka qenë mire, i работbo, mukur, i ma i mirë i peshokve të pegamit, ma i bukur i përmendaj, më bukurushi. Për meleket leket ka nërë fund të bukur. E ta është i mjë orë mus me një fëmë të bukur, edhe Musa plës ka qenë gjelës, edhe nuk ka pos arsye, nuk ka pos në arsye tjetë me të leru Musa pa ja hi një flakaresh. Po një flakaresh i Musës i a kanë djerë syrin syrin jasht. Pastaj, edhe kjo bile thët i bëni hibani ka qenë edhe mund me konë të lejuar mjahin një flakaresh, kur ndodhë që shtë mjahin shpin njerit, është të kërrejt e lejuar. Edhe arsujep se mungës atash nuk e ka njëft në fillim, cila është që argumentit njëtit hadith edhe të njëtan në gjori, kur i erdit tash mungës e sale i selam, a ja petë herën e por nuk e njëfti, jam shëj shkëjaj, jam shëjaj që ti së një shkëj, kur i erdit herën dytë, kur ja boni me shëjnë, që jamor morë me, me risale, jamor me amanet dhe me mesajnë nga ona zotit, ta shu s'jelë, më sajtë ndërësh. U s'jelë me njëhen dërësh, ka ka tha që ishtja kështë ta, që ta shpo du me vdekë. Ta shë e mori vesh, a po e vreni, si e mori vesh, këto për e bisi këndërështim dhe atyre që po e më hojnë. Si e mori vesh, mu s'a ali i selam, që është me lejku i vdekës, u s'jelë mija ta shme ta. Po vdes. He në se një ufti për dhe, ja krisi e flakaresh, këto ishin disa talikate, ose disa, uh, disa uh, fjallë, rëtë këtë jati që ka thonë i bëni i bëni Hibani. Ndërsa, imam në dheviju, imam në dheviju ku ka folë për këtë qështje, thëtë se, ka thonë El Mazeri, një për imamve të para imam në dhevijut, a i thëtë se disa prej të pafejve, a i ka thonë a imam, që disa prej të pafejve, e kanë mohu në këtë hadith dhe kanë thonë se kejtë dhe e, kanë thonë, sy shko mundësi mu mësari i Salam njeri, mi janë nëzirë syrin një meleku. Kjo është edhe në nëshmim, edhe, edhe ju e vërtet, edhe si shko mundësi edhe në nëshmim qysh melekut me i ra, melekut deket, pasaj kjo si pejgamber, pasaj meleket janë të fort. Këna pasë përmenë për fortës për dhe fuqinë e melek dhe. Ndërsa, ata than kështu për mend Imam Neviu që el mazeri ku ka thon disa prej të feve kështu që ata të sudit edhe se se -së ka dhënë sot që përpiqen me mohu të hadith më kishim i arsye edhe ata të paktën sipas këtyre imamëve i u ngjasuin atyre të të pa të kur thon kështu ai thot dietarët ky imam pro el mazeri thot dietarët ju kanë përgjigj këtë thët. kështu e para thot ka mundësi pse mungësa i ka sjellë të karesh, edhe nëse e ka ditë që është meleku liku i vdekjes, ka qenë urdhër prej Allahut, ti o muso, më me liku të vdekjes, ka qenë urdhër prej Allahut, që ajë më mëshu me liku të vdekjes, që për me sona me sëpërvu vdekjes, dhe Allahu banë me kërjesat e ti shkatë të dënë. Kështë të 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 Disa të tjerë, thot ju kanë përgjigj kjo imam, në me e thot ju kanë përgjigj më ndësh. Thot se nuk o përqelim që i kam shu, i kam shu. Po është përdur alegori. Ose, si në... Me gjez, me gjez, ne i thujna, kur thuhet dishka, është përqelim dishka tjetër. Metafor. Ose është përdur si, si loj metafor kje. Ky është, thot është përdur që, Musa kur boni pak debat, lafë, me meleku në vdekës e mujti me argumente. Edhe për shkak mujtjes me argumente, ja që ti Edhe kanë thonë, kjo përdurët të kë arabë kërtojnë, faqa a fulana, a në fulanin, idhe galebehu bil hëgje. Ja kanë zirë sëtë, filoni, filoni, e ka mujtë në argumente. Sëtë ja kanë zirë. Edhe na më thonë, në gjuhën tënë, mi në sëtë, mi po mi në zirë që kjo, ose mi kanë zirë sëtë që kjo, i që ndërsa, po, pro e kanë kuptu edhe hadithin kështu, Mirë po, kanë thonë, kjo imam ka thonë që kjo nuk është shumë e sakt. Pse? Përshkak se një pjesë e hadithi kur thëtë dhe me leku shkajt e ka lohu dhe aja këthej synin mend, pra kjo bjen poshtë, e gjunë poshtë këtë, këtë mendim. Pasaj, disa të tjertë kanë thonë se edhe nga që e kanë shku shumë, se nuk e ka ditë Musa a.s. që është melek. Nuk e ka ditë që melek. Por, në ne ka gjelozu që përmenda, edhe tjetra, orë Musa a.s. ka pos armeq të shumët, Musa a.s. në ka qenë që a ko pa armeq, fillimish ka armikun më të malë ka pos Firaunin, edhe popullin e ti, e pas edhe për i vetë bëni Israelive ka pos armeq, edhe gotis së sja kënë mytë vlavin e Musës Harunin, kur deshti Harunin me i normës me adruviqin, gotis së se ka mytë, sose kanë sose kanë mbyllavin. Edhe kjo ka pos armiq. S'ka pos fort, nuk ka zot. Atë në fund të një rosin, ose shpëto mulla vllavin tëm. S'ka pos gjetje tjetër. Edhe e, personi ka e ka e ka ndej vizhin, edhe Musa s'ka pos dorë mbi ta. S'ka mujt. Nuk, nuk, nuk ta mës, s'e ka mujt. Por Musa atë ka pos armiq. E tash ti Musa kishte arsye. Në nishtë xhelozia, ta ti kur i thonë Ka kanë Në nishtë e gjelozia, edhe në ndë u frigu që është orë një në shpinë e ti për me luftu mungësën. Qa që armesh ka po e që edhe në armesh në aspektin fizik me këshur me, me sulmu ose të po edhe aspektet tjera kur janë nisi mi qitë fjallë mësojt. Mësoj është me të meta, mësoj ko probleme lëkurën e ti, mësoj, mësoj. Pa të në qitë, ka po e so armesh. që ta është i mësoj këta djetar tjerë, i thujnë që ekziston mundësia që Musa e thonë është frikuar që kjo është orë me luftu Musoin. Edhe nëse ajo për me luftu, unë jam i fortë. Edhe ja kam shuh një aty e, ja kam me lekut. Ndërsa ë dhe kurtojnë e po qysh po na thuti, e pra na na gote, çish po na tregon ti, çish po argumenton që në herën e parë se njofti se njofti me lekun, që është me në herën e dytë njofti, është argumentimi që është u përgjith, të herën e por, që është u përgjith, në herën e dytë, kur i thanë kovë që është, atër u dërzu musoj, dhe tha po të me vdëk tani. Vesh, por me nësika morve që është me lek, është dërzu, kjo jep me kuptu që herën një e por në ka njofti. Ndërsa, në revijo, thë edhe thot edhe disa prej para tinë apo prej mutakademin edhe kanë po më të saktën el mazari qadi iyadi edhe të tjerë thot ibn imam nevi ndërsa disa bele kanë provuar në mendim tjetër jashtë natyrës që i përmend imam nevi kanë thonë se arsyeja pse musoi mshej me leku të vdekjes është ajo se qysh ti po më thu direkt hes me vdekje Edhe kam pse, ka thonë të a ke harru, o e me lek i vdekis, a ke harru që na pejgamberët, na pejgamberët jemi në zgjedhje, a pa du me vdek, a s'pa du me vdek, qështi me njëherë më të hes me vdek për qështë zotit, edhe a ka hi pse ti nuk po qënë urdër zotit në vend, se urdër zotit është pejgamberet veti, a pa du me jetu, a pa du me vdek, e ti direkt më thu, edhe a ka hi kështët disat të, të tjerë janë, janë për E bëne haqjeri, kur ka thurë për këtë hadith, ka thonë se, en kjera ba dhe thëtë edhe lë diso prej bidat gjinjive, imam në vje përmeni diso prej pafejve, ndërsa, e, haqjeri tha diso prej bidat gjinjive, thanë që kjo si ko mundësi, si ko mundësi, mu sa alisero milof, mirof, mirof lakaresh të rome, meleku leku të vdekis dhe mja anëzirë synin, kjo është në nëshmim për me leku në vdekis, në ne, edhe e dyta është se qysh musojit ja ka nxjerr synin, është të dosht, atëherë edhe musohet mja nxjerr syn me qisas. Nxjerr syni për syn. Me se kia ka nxjerr dorë të më mja nxjerr syni. Denim, çu është komo si kia, kia më ndodhet Edhe nëse kanë ndodhur vërtetën, atëherë është dosht më janë edhe synin edhe musohet. Ndërsa përgjigjja e thotë Ibn Hajeri është se Allahu e ka qiu këtë melek me sprovu. Edhe njëri një prej mendimeve ka që Allahu ka dhënë urdhër, unë tash ju spru mësojnë po, si pas komenteve qëmicis, po një mendim, spru vë dhe për me rejkon e vdekis, pra Allah ka që e para, e dyta, orse, kur ka hi në shpin e ti, ka hi palen e ti, në formën që se këse ka një oft, edhe në shëriatin e tyne, ka post të drejt, më janë zirë sytin, më janë zirë syrin, dhe kjo, ju vëtë në shëriatin e tyre, Shëriotin e mësojt, po edhe në shëriotin e Muhammedit a.s. Nëse e dini, është me po bëmë shku, me kjo përbire në qelësit, të shpisë të ndonjonit, nëse qështu ka thonë person, e shtinë krapë zën, edhe përbire qelësit janë zërës, ja e shpunë synë, s'ka përgjithësi. Pra s'ka e kisasë në këta, syni për sy, po këtu nuk vëlenë. Pra atë në shëriotin të nuk vëlenë, me po përbire qelësit me këshyur, me bëmë të anë zërës synin dhe gosh, përgjithësi së më nëshutë të kadija, gjykosi e thon hajde, se ma kanë zirë synin, ti janë zirë edhe në synin, së më, ma dhe synin, së më nëtë. Edhe në shërjotin të në, ndërsa edhe në shërjotin e muses Alehi e Selem ka qenë një gjonë e tijlë. Pasaj, kjo është, thëtë i më në agjeri, së, së kanë njëftë. Dhe që shë përmenë në më rrasën Ibrahimit a.s. se kanë jukë tërkë, kur i kanë orë të Ibrahimit a.s. kur i kanë orë lutit a.s. se kanë jukë tërkë, bilip të lutit të me pas, me pas njëvë lutit si shtetut, kur i ardhen ata, edhe ta shetike se tash kur t'i vim populli vetë, e si shtetut dhe mu frigu, për shkak që nuk, nuk i kanë jukë Ndërsa, thëtip në haqeri, ju jo për thëni se me, me pas në gjerë ku e gjetët ju, jo, mos pori këtë sen, që me thonë ka kësas në mes melekve dhe njezë, këk një gjithë këtësën, në cilin shëriat, ku po gjoni argument, që ka kësas mes njeriut dhe mes melekut e para, edhe e dyta, edhe ku po gjoni argument, jo, që meleku e vdekës ka kërku për e mungësës kësas, Pra as nuk ka kërku kësos vetë me liku, edhe s'ko në fejti shka kësos me, me që të në vdekje për vdekje, ose s'yni për s'yze huna për hun, ose dhomi për dhanë qësh janë, ose dora për dorë, s'ka këse kësi gjëra. Ndërsa, jem përpich edhe disa prej të vëndshme me të kus, të me thonë drejten, me fudë rrët këti aditi, po alhamdulillah, djetartë që pasuin uh, rrugën e të parve, atë ha ju kanë përgjishmirë, dhe bilin me liben që unë kam e, film me laiket e mëkarrabin, ato në fusnota, i bjen në foqën e të dhe të i bjen se cilat libra për i bashkëhorve i kanë shkru edhe që i kanë bo red atyune, për që nuk ka pos në vëjmë i krejt, por edhe një sen tjetë e që ka muna me nëzirë të kja. Që kur mungë se a.s. i ra me leku të vdekes, i nëzirë i synin, disa djetarë, Allah e dhe më smiri, vetëm se kanë nëzirë një sen interesant të ka mundësi, ka mundësi, me leku si melek, kur të formësuhet, mos me pos fuqin, aqë së ako kur është në formën e vetë. Përshka këse, si kur një ju që dini, na që këna përmën për forësën e me për forësën e me lekve, ku janë formën e vetë, ata ndash plëm, ndash ka dush, nuk i bada damat ti kur gjonë. Ndërsa këtu përderi sa veç një erome, e mu, sësë a.s i ka bon defekt, i ka nëzirë synin, kënë thonë djetarët që ka mundësi, mu kuptu prej kësojna se me leku, kur ta ndryshë formën prej krimtari që zote ka bon, në një form të rubit një riut, kur të ban edhe fuqia e ti, kënë thonë dalën dhe ndryshën, Allahu edhen më se miri. Kjo që ka deshta me thonë për këtë hadith, që ko të baje me formësimin, Se në dërsin para praktash, këna vonë që me leket e kanë mundësin më uformësu në formë të burrave, ju në formë të grave dhe ju në formë të krijesave tjera, por në formë të burrave Allah i ka vequ, për lavdat edhe për me nderu njeriën. Kjo ishte që uledh keme temen para prake, për këta përmen, e postë arsishme me përmenë sonë këtë, këtë temë, e një sholla herën tjetë të tani kalu në përsonën temat e, temat të tjera që kanë të bëjnë me botën e melegve. Lusmi Allahun të na falët në mshëran, lusmi Allahun Azajajen në gjenat me përgjambaret të nga takan të nga bashkan, e ku lu ka u liha edhe në stakferullaha libu lakum, fa stakferuhu innahu hal gafururrahim.